Deputetja e Rrudha Mesini, antar i Komisionit për mbrojtje dhe siguri në Parlamentin në Maqedonisë, në kuadër të kryesimit të Shqipërisë me kartën Adriatikut, merr pjesë në konferencën me temë për forcimi bashkëpunimit rajonal për antarësim të shpejtë në NATO, e cila prej 23 dhe 24 shkurtit mbahet në Tiranë të Shqipërisë. Në konferencën fjalim do të ketë edhe kryetari i Parlamentit të Shqipërisë Ilir Meta, ministri i Jashtëm Ditmir Bushati, ministri i Mbrojtjes Mimi Kodheli si dhe ambasadori amerikan në Shqipëri Aleksandar Arvizu. Deputeti Mesini në fjalimin e tij mes të tjerash teksoi se Maqedonia është promotori fuqishëm i bashkëpunimit rajonal, si bazë për përforcimin e sigurisë dhe stabilitetit, si dhe në këmbimin e përvojave në rrugën drejt integrimit euroatlantik të vendeve të rajonit. Karta Adriatikut do të shmua si modeli suksesshëm për partneritet dhe bashkëpunim dhe paraqet procesi i cili mbështet dhe përshpejton reformat e brendshme të vendeve, duke intensifikuar edhe bashkëpunimin rajonal. Gjithashtu Mesini tha se shpreson se samiti i arsyeshëm i NATO-s do t'i mundësojë Maqedonisë të jemi dëshmitar të derës së hapur të aleancës për vendet aspirante për antarësim.